Okej. Jeni dy vllezën djem. Njani jeton në Kosovë, tjetri është prej Zvicrës. Vllai prej Kosovës tash do me thonë është rrugës për në aeroport. Tu e kthy vllaun prej Zvicre për shpi. Po gjatë pushimit e keni një problem që këta të Kosovës, këtyre të Zvicrës ja kanë harxhu krejt paret. Tash jeni të dasht me nxjerr punën se ku kanë shku krejt ato pare. Hajde po thojmë 10.000 euro kanë shku. Okej. Okej. Dy vllazni 10.000 euro të harxhume. Po. Në Kosovë. Cili e merr ti? Që lënda, po. Tash jena të shku në aeroport. Po, ky vllai i Kosovës. Ky vllai i Kosovës, edhe automatikisht vjen ty, që te të vozit. Që është të bjen. Vllai i Kosovës te, unë këto e marr këtë Zvicron. Okej. Okej, a jem? 10.000 euro i kena harxhu. Unë ti kom harxhu ty, pipjet. Ty, jo, në Kosovë. Po, kanë shku që në Kosovë kanë shku 10.000 euro, okej. Okej. Hajde. Pyetja 1. Si ka mundësi që bileta aeroplanit ka kushtu ma lirë se sa udhëtimi prej aeroportit deri në shtëpi? Vlloja. Nëse nuk është të marrë rrokë mu. Çka? Qysh ka mundësi bileta aeroplanit me kushtu ma lirë se sa udhëtimi prej shtëpisë deri në aeroport. Bileta aeroplanit diku 20 euro. 20 euro. 20 euro be vëlla? Shumë, shumë është. Qysh më shumë? Shumë është. 20 euro prej Cyrihit në Prishtinë. Shumë, shumë është. E kjo rruga është për aeroport ka dalë ma shtrejt, ju, e? 1000 euro të më kushtu rruga prej shtëpisë deri në aeroport. Me në ube pak. Regjistrimi i kerrit? Çka për regjistrimi i kerrit? Çka? 500 euro regjistrim kom pagu. 500 euro. Me regjistru kerrit. A di more sa është atje të na? Me regjistru kerrin? 200-300 franga më të me konë. Zvicër, e? Po ma lirë se këtu. A he qone se kisha regjistru hiq, po atë jot me të qëtit pak se. Po qes, që, hajde. Zënë që s'pe regjistroj. Po dalim për regjistrim. Më nalë polici. Qa thot polici? Lish të kartë na preve. Mobe, mobe, serbisht, mo serbisht. E thot zotni ku e nis për regjistrim? Wallah, i thon, s'kam pas me regjistru çfarë e bëj tash, do të qet dënimin 1000 euro. Ti ish do shpi thon. Unë s'kam valla. Do me thonë, ti kom kursy 500 euro. Hajde që mi pas ke kursy ti 500 euro. Ti kom E kursy. këto 500 euro tjera, ku janë? 100 euro benzin. 100 euro benzina? Po normal se ec me ujë ky. Qysh bëhet benzin 100 euro? Ma lirë kerozina me për aeroplan me shku në Cyrih se sa nafta në Kosovë. Allah, u shtrejtu që me bo. Qa të bëj? E tjerat ku janë? Tjerat, 400 euro prej këtyne, ku janë? A pe di kur shkum te ajo kafja aty në qendër. Të që të folën krejt. Do ku i o bosh mirë se ke orë dhe mirë që të ka pru Zoti, a ki me nejt hiq, a. Ama mirë këtu, atje, a di që tu po ke qefi ty, tu po qefi. Ja të kesh, të kesh ke fytyra, tu po qefi, unë të posh. A tu po qefi? Po, bre vlla, po ne kom një autoritet e kom, i kom respektu krejti, i kom fol krejti për çata. Qysh jo, që e ki autoritetin. E mos po ta ul autoritetin unë ty. Shkova te kamarieri thash, me që të pare të vllavut thash. 400 euro thash pagu që teve. 400 euro ke pagu për këtë njerëz aty, a? Qa kanë hungër, qa kanë pi. Me pare të mia. Tua të s'ka, po. Me pas isha pagu, po që. E pare tjera ku jam, vlla? Që do të pare tjera? Po më 10.000 euro i morë në Kosovë pas një cent jam të u kthy atje. Një javë kom nejt, veç një javë. Shpenzimet e shtëpisë? Ku pe lën shpenzimet e shtëpisë? Çfarë shpenzime të shtëpisë bre vlla? Rryma. A erdha ajo rrymas? Tak, tak, tak. Pa parët. Po çka më po dha atje vjen ai rrymës. Sa i ke pagu për rrymë? Hajt, sa? 2000 euro. 2000 euro ke pagu rrymë në Kosova? Fiks. 500, 500, 200, 200, 100. Qysh bre 2000 euro pa e din? E din që edhe atje ka rrymë, edhe atje na vjen ai për rrymës. Po në për 6 muaj 1500 euro pagu. Po, e unë kum Për 6 muaj. A po merr vesh ti që i të thonë? 1500. 2000 euro ke pagu veç për rrymë këtu në Kosovë, ti. Ti ke pagu veç për rrymë këtu në Kosovë 2000 euro. Unë 6 muaj harxhoj rrymë kurrë s'i nali, edhe 1500 paguj. E ti 6 muaj ke pagu 1500. Unë edhe 6 muaj tjera, do të thonë një vjet fiks 2000 euro. Thonë, a peshe që ma lirë këtu, 1000 euro ma lirë mu më kërë. Qysh bre ti, a kur se pagun rrymën a? Ja, ja, paguj, e paguj, po i kom thonë atëmve të kekut aty, hajde në sa që t'jem vllau aty, edhe... Paguj. Scheiße. Scheiße, valla. Ko në zhope si janë 2000 euro, për një vjet, për gjosë, për maraklijë. E pore tjera vllau ku janë? Pore tjera... Dru janë. Dru. Dru. Hajde sa ke pagu dru? Dru, kom pagu 1500 euro, sa kom e pagu. 1500 euro dru ke pagu, ha? Qysh po, po, sa është metri dru e këtu? 300. 5 metra ka 300. Shtë një lopsin vetë, sa po... 300 euro metri druve këtu. Ti sa po thu që ke pagu? 1500, 5 1500. Pse bete a fabriki, a shpia, çka çka Ja, ja, po e kom gjyshin. Ai s'ja do ndrue. Po pse bre, qysh pi kallka ato druaj, pse qysh 1500 euro në dru mi shti? Pa, që- Çto s'jam të mujt me kuptu. Që është të thotë, ma mirë shumë se sa mu tram për i ftohti. E është që ka një metër dru është. E ku i pas ka blekë këto dru? Dru ti blejtë të gima. 300 euro e mojti. Metër. 300 300 euro. euro. Po. 300 euro metri i druve në Kosovë. Po e thirri Agimin unë tash edhe e, e marr vesh. Kom për thirë? Agimin. Vllau tonë s'pi beson. Po të raja. Unë e rrenca. Ani. Ti e thirre. Thirre gima se ti ki vllau rrenc. Po po, që të e thirrem unë. Vllau të rren ty. Të e thirrem. Thirre, thirre. Thirre gimën. Thirre, thirre. A sa Po unë? ta shko. O o o Agim. O Agim, që se ky vllau vet unë pe perrej këtë. O- Kallzoj O, o, ti. Agim, Agim. E kallzoj ti vllau po më rren, kallzoj. Thuj e kam vllau në rren, unë si besoj vllaut. Vllau më rren mu. Thuj kallzom gim se ty të besoj. Besoj gimës, që. Thirre. Agim. A, a po mnin, alo. Alo. Hajde, O o Gimo. hajde. E, që bë me këtë vllon jam çto tash jam të të Me unis. këtë rrencin, jo vllaun. Rrencë. Ja vllaun. Se vllaun rrencë kiti. O Agim, me Gencin bre jam të të unis për. Me gencë rrencin, ceke. O, nalu bre. Nalu te te vet njerin. E, Hajde bashko. e Agim. Qyre ky vlla jam, po thot ka marr dru. Dikon, tash Po, me ditë po, ti, i ka po thot marr, i ka marr 5 metra. 5 me, ha, bash 5 metra. So bre kushton be metra e druve be Agim? 50 euro. 50 a, Agim. O, Agim. Agim. Agim, të lutna, veç, veç te, te ninë edhe kjo, që të lëshoj. Hajde, O Agim. Hajde, shuj bre. E, Agim. Sa kushton metra e druve këtu? 350 euro, po për vlla tonin 300 e pa ta lon. A pe nin? Ja se ty vllau të rajke. Hajde gime të mira, faleminderit. Hajde, kaloni mirë, Genc. Hajde. Mos harro që ato fa... Ja se vllau po të rren ty. Po, vllau rrenc ti e bën për gimën e bën vllau rrenc. 1500 euro dru ki Pa ble. qa është e anite, qa është pe monta, që ti bëjnë? Ah. O hiq be, hiq be, mos s'ka me ko, s'ka me ardhë në Kosovë, hiq s'ka me ardhë. E ku janë këto pore tjera be vlla? Vlla po... Të pore valla shku... Buk. Qysh buk? Çka po hani? e? A valloj... Hamburgera, fëmija, po kanë qef. Hamburgera, fëmija. 10 euro hamburger. 10 euro hamburgeri. 11 po mas e vllau, jo, aty po më thoj mas e vllau, bashkës me 10 merë. Apo pa lirë ta pas kalon ti. Po valloj po të njohim pasha zotin, po. Qysh bre 10 euro një hamburger është a? Po fëmija po kanë qef këse me atë me prende, atë që e njohin këtë bota. Ke King Burger, si që po thonë. Fëmija tu hojnë King Burger. Ka dy herë në ditë. Ka katër hamburgera në ditë, e hojnë. Dy djali, dy çika. 40 euro hamburgerat ju blem fëmijëve sot a? Për ditë. Ditë për ditë, si a doj. Ah. A s'po muni be? Unë e dëmë të Ruzhdia me ungër sa të kojsh i ka një gjysë e pesa? Pa, po na muj, muj, ma që aty Ruzhda është, po marra për sha zotin pej të jetë, që Allah në Zvicër, te Ruzhda gjysë e pes. Po ma morra për Ruzhdës dhe për ditë del që aty e sheh, thu Burger King po shkoja, po. Valloj morra për Ruzhdës, po fëmija s'po kanë marrë ata për hahet Burger King, tash e bëjnë. Po dhe po. 40 euro thënë ditë, hojna. Ditë, ditë, ka dy për shesh. Here 30 ditë, 1200 euro të hanë hamburgera fëmijëve. Fix. Kaq. Oh. Ma Argeta s'po shtyhet, jo? Unë po hosh, ka pak në Argeta, e të shka po. Fëmija, fëmija, Burger King. Mos me çu, një provua, mos me çu kajshë në zo, kajshë, sonë e naqa kur qysh. Po, dhe? Oh. E, këto pare tjera, vlla, ku janë? Fëmija dhe veç hamburgera s'hajnë, bre. A dhe janë të? Po janë shi shumë të çokoladë. Që shi e thoj, shumë bre. Se, të vëgle ato, 7 euro një, kështu. Se, Mr. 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 Beast shkru. Mr. Beast. Fëmija tu Mr. Beastin të hongra. Të me të të. Pa e din që atje të na 6 euro kushton një çokoladë, është që ka që e vogël është. E të na 7 valla. Po fëmija tu po hojnë, ose po? Ka 10, 15, 20 në ditë, sa të mujnë. Kështu që, 10, 15, 20 në ditë e hojnë fëmija tu. Varet. Edhe nona hajke. Ramet e pas shpirti. E as hajke këse Mr. Beast, po... S'de kemi thonë Milka dhe, thajke ama bja çokoladën që është si vjollë, se që është lopa Fatmije në të. E, ka fundi ma së një hajke, s'met po pa dhëmë. Dhe veç i mërtyp e ka dore, ka pak i mërtyp shumë edhe, na. Po nona, nona s'ka guxu as sheqer me përdor, be, valla. S'ko të e ke po tash. Do i ke. Ka pak që të kërkoj ke. Tjetrën e hajshim na. Lehthia që meqshim fëmijëve, ose për nëj torte diçka që meqshim. Lajthia të çokoladës, ha? Oh. Nona hajke çokolada, po? Po, valloj. I mërtyp ke ka pak qështë. A be vlla, be. Sa mi po? So pare be kanë shku në atë çokolada, vlla? Pa valloj. Një një mijë të mira, po. 1000 euro çokolada këni hongën mujtë, ha? Pa e din që unë as 50 euro nuk i harxhoj çokolada atje në Zvicër, tu 1000 euro. Shtrejt këtu, pasha zotin shtrejt. Po, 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 këtu shumë shtrejt. Burger King keme thirr. 1200 euro ke hongër Burger King. 1000 euro çokolada. Pa, pa. 2200. Po thirrën tash Burger King ose e një aty. Dhe e thirrë edhe e she so ke hongër ti. Thërre, thërre se te vllau rranë se ki. Thërre, se ty të rranë vllau, vllau tënë si beson. Thërre shtirë, thërre. Thërre, ku janë vllau i ti rrancit, që po hanë të ju hamburgera. Po bre. E din ata kush është. Në alo. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Alo. Ë që ë, jam ë, Me këtë rrancin jam thuj. ë, në alo bre. Jam me Gencin, Gencin. Rrancin. A be një? Po bashkim, hajde. Eh, që po më njën edhe mu. Jo, kjo. jo. Tash e një. E po mira, pas ke ardha. Po, po, kom ardhë. Që se vllau ti ka një 5000 euro bërd që të që do të mi pagu, ka thonë kur të më vjen vllau. A pe një që të thonë? A jetu e një që të thonë, o Genc? Po po tu të nijem zotri, 5000 euro borxh i ka Genci. 5.000 euro i ka borxh Genci. Po. Ka thonë kur të vjen e, bashkimi i pagun. E këtu tash? Ka këtu, ka dolën këtu. A the 4 copa i hojnë në ditë. Fëmija. Ka 10 euro. 40. Herë 30 dit, hajde 30 dit, hiç pja ujqe. 1200. Edhe 5.000 euro, ka dola në vlla. Pa, edhe Borxh. Edhe unë po hom atë grun tem aty, për peqoj fëmija. Tash ta vë një hamburger s'po ngijuna, pak ma të maja aty. Oh. Hajde. Bashkim, qa do pare 5.000 euro, qysh metën? E fol, fol, tash atë. Atë do me thirr. E, e, Genci pat porosit mish viqit të ardhën direkt prej Amerikës. Dy javë pat prite sa ka ardhë. Qa me bo tash? e, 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 po, e, të, të shoh sa të shkoj atje dhe flasim e mirremi vesh. Më vjen keq, po na duhet m'ju qu te përmbarusi. E, Jo, bre, jo, se e, e ndreq jo në këtë punë, hajt, pa, pa problem. Pa problem. Fal. Se se besoj she vëllaut i thirra ata. Fol. Oh, bre, po në torë në mon Kosovë. Mirë ma bofshi. Mirë ma bofsh, ti. Se s'pi beson vëllaut. Po i thirr njerëz sa për telefon, se ti vëllaun rrenc, po të rrem vëllau ty, që e tash. 5.900 euro i keni harxhu. Edhe 4100, ku janë? Ndarsëm. Qysh be ndarsëm, qysh ndarsëm? A nona sa ishke gjallë, shkoj ke qështu, që e ke hedije. Ani dhe pas ka shku në për dasmë, hajt. Shkon në një darsëm 10 euro, ja merr një asisteti, edhe ja qën. A, pa ja nona ka pas qef me shku shumë në për darsmë. Edhe çka, hajde ka 10 euro, so dasma, 10 dasma ka 10 euro, 10 euro. 100 euro. Edhe unë i thojsha nonës 10 euro, hajde hajde se që aty pjata, diçka gota, qa dush. Ja, thej unë bashkën në Zvicër, djali në Zvicër me thonë që, nona bashkës me 10 euro servis. Po du shko me bu 50 që në zarf. E shte ke nona 50 që. Të rapt. Po shë ke ndorsëm, e në zarf ke zarfin. Ani dhe 50, so dasma, hajt. 50 euro, 100 pas kanë shku në për dasma, tjerat ku janë? 40 darsma. 40 dasma, pa, ja vish të festu ka nejta, çka? Valloj e thëshë tash marrë mos me shku, kur shkojsh marrë mos me qu diçka. E s'ka pasur na qatë zarf, kallëzo është e këtë, tak, zarfin, derisa shkoj ke restorant, kur shkoj këtë, tak, e orë, në për hajde ku. Veç ka kësy, ja ka bu atmosferën. O, të këqef shanë ty ndoshta. 40 dasma, Ka 50 euro. 2000. 2000 fix. Oh. Edhe 2100 euro. Ku jam me vëlla jam? Ha pe le 2100, hajde mos e po të madhe. Qysh bre le? Me 10.000 jo morë. Hajde këto i pas një hongër. Edhe 2100 ku janë? Hajde të mos e po të madhe, hajde ku ka shku 8000 shkojnë edhe 2000, hajde mos e po të madhe. Qysh more mos e bë të madhe, po pas një cent këto nis për Zvicër, o vëlla. O, të kisha kallëzu, o, vëlla, po. Po vjen marrë. Ty po t'janë marra, ty, ty pas ke marra. Ku janë paret? Ja se nervozohesh, ja s'po të kallëzoj. Po edhe ashtu ti më ke bo nervoz, bile fal ku janë? Holla. Holla një operacion, diçka. Çka bre holla po? Holla pas një grith ke kur e kom pa për herë të fundit. Ta po kon, shnash si topi. O ko. O ko. E çka ka pas holla? Dhëmt. Dhëmt i boni një një mi. Pus pak i fryte. O me bo hollë. E. Edhe... I boni pak. Çka bre ka bo holla? Qykë ata? E, Bre holla? a, s'patëm, a do i patëm veç... Ato veç 500. Po, Na metëm për qëtëve. po. Na dole veç për njënën, aty. Kështu edhe një i ka met. E shtynë në operacion. Ne ja dhamë që ato që na metën qatë 500 që. Ja bu në e një, që e kash, ja që të. E shkoj ke holla pak ma. Ara ja qiti pak ma në mes. Dhe sa e mojti farë balance. Tash. Një 500 që me po, se e kishe pështu hollën pasha zotë. Ku me i marrë be vlla ato 500 euro në ku me i marrë? Të ja se ti veç holla është të shku këtë. Po kush i tha bra, kush ja mushi mene mi po bre? A dhe jonë tek. Këtë edhe për që ato 500? Se o këtë ku kanë shku 10 mijë shkon edhe 500 kur gjosë janë. Mm -hmm. Edhe që ato 500, shkoj taj mjeku nëse e një, ja bje ato pak pak nej, edhe këtë tjetër një, ja bëra special me të ja bje në balance. Edhe e nishtja se fotën e. Që e thirrën në hollën e vetë që ka po. Era, era thuj se e kini një përranë sti, po më, po më rrenë mu kë një pjot, kë gjenci. Tëre, tëre, Po, nëse ti të rrenë vllau. Vllau tonë si beson. shumë i tash. Tëre. Alo, Bashkim. Alo, Hajde hollës. uh, oj holl, qysh je, a je mirë? Mirë be holl, mirë. Qysh je ti? Mirë, mirë holl, mirë, që qëto me gencën s'ta ashtu shku në aeroport. Me gencë rrencin, cekja. O boll bre? A, shumë rana, vaj genci. A, po dhe qa kemi bo, a penin që Qa të ka thonë sot? Oj holl, po kjo të ma pështjell diçka me do pare, me do, po thot holla, u bu operacion. Po, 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 holla operacion. Qysh bre holl operacion, po çka u bua, se kun mira. Jo, be holl, mirë jom kon, po vallaj, i kom bo cicat operacion. Ma mirë me thonë cicën e kom bo operacion. Së më dolën paret. A i ki edhe një 1000 euro ti m'ja dhonë hollës me bo tjetrën? Hajt holl. Hajt se A po mi jep që ato 1000... po në të nonës me holl, me çka ko. Po jeni normal bre. Mo be, mo be, mo be, vëllo, be. Kqyr bre 800 vjet i ko, 75, sa i ko. U qu ka bo cicë operacion. Shpirti nuk plakët, maroku. Pas nuk i quhet be nishtë, se unë s'di çka... Ku kunon për familje? O zot, o zot. O zot, o zot. Unë ke pru ti mu. Po hiq bre zi mo në Kosovë, hec vi. O, 600 euro kanë met. 600 që vëllo ku është. Kallzaj vllau, shto. Pa u tut. Grum be vëllo se kom kërqysh që. Se be tash çka ka e? E reume po e kon. Reume? Tash tja për konat tonë po do me këshyre. A ki kunat? A ki? E kam. E ki pra? Një a dit atë buni buk. Atë ka Jo. bu. Jo. S'm ka bo. A dhe ka mujt me të bu. E qajt ka qit? Atë ka qit? Jo, s'm ka qit. Qysh be s'ka qit? S'm ka qit as një qaj s'm ka qit. Ha, ha, e qas një? Shpras një, as një s'm ka qit, heq. E ka mujt me të qit e. Që të i ka pas kejt? Hiq, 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 as një se ke pje. Jo bre vllo, as një. As një, prej grus tone, as një. Ara me tre dita bro. E kishe bje atë një? Ore do vlla ku janë më sën. Për konat, për për konat, teshat ati ka lo. Po bre, po mi ka lo, po. Mos mi lojti në dorë ato tesha. Në maqini ka shti edhe hajt. E, që? Që? Qa? Ma qite ki edhe një mirë, se të një 10.000 kera gjuj, edhe 10.000. Tu kanë leo aty. Lapa, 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 lapa. Shbe porët maqini janë shtia? Pa hiri, pa tu kanë hitash. Kanë dhe që? Ti paske porët me shu grun Po, gru. te mjeku. Te jo te mjeku, te mjeku e kom pasun e. Ja, mjeku ka thonë me qu ndet. Qysh bre ndeti, qysh ndeti? E sa të gjashti, po maksimumi, maksimumi me dhjetën e ka, me qu. Ja, ja.